Në gjuhën Rome mbajnë program 24 orë në ditë. Kështu punonjësit e radios Zëri Rom në Prizren informojnë komunitetin për më të rejat në vend. Përveç informimit, këta të fundit, bashme organizata tjera kanë bërë kërkes në komunën e Prizrenit që gjuha e tyre të bëhet zyrtare. Gjuha është zyrtare, përdoret, por nuk është në letër. Prandaj, edhe me këtë, përshamu, kër zyrtarizohet edhe gjuha në Romën në Prizren, sigurisht generata treja do të shfizojnë maksimalisht edhe këtë drejten edhe të avansojnë punën nëse i përket gjuhës Rome, punojnë në standardizimin e gjuhës. Të njëjtën gjë po e duan edhe antarët e tjerë të këtij komuniteti në këtë qytet. Është e udhës që edhe komuniteti jonë të figurojë në kuvendin komunal, sepse në kuvendin komunal të Prizrenit ne në statutin e saj nuk figurojmë. E vetë iniciatori kësaj nisme thotë se kjo do të ishte ndihmës e madhe për Romët. Do të rriten vërtet mundësitë të këtij komuniteti Rom që të promovon edhe më të tjerë diversitetin e komunës Prizrenin, e Prizrenit, po edhe mundësin që të ruajmë edhe promovojmë gjuhën Rome si gjuhë barabart me gjitha gjuhë tjera të cilat fliten këtu në komunën e Prizrenit. Kërkesa që gjuha e tyre të bëhet zyrtare do të merret parasysh edhe nga kuvendi komunal. Si kryesues i kuvendit natyrisht që do ta shtyj përpara këtë çështje, dhe se besoj që kjo është në kuadër të realizimit të drejta bazike të gjithë qytetarve që jetojnë në komunën e Prizrenit pavarësisht prej ardhjes së tyre, pavarësisht kulturës së tyre. Nëse gjuha Rome bëhet zyrtare në Prizren, ai do të jetë i vetmi qytet me 5 gjuhë zyrtare në Kosovë.